Nisma me re qeverisë që duke nisur nga një shkurti programi mësimor do të ndryshoj duke bërë 3 lëndë 6 orë, nuk është pritur mirë nga të gjithë. Eksperti arsimit Ndriçim Mehmeti në intervistë për InNews e quan të nxituar vendimin, duke shtuar se një program i këtij lloji më parë duhet testuar në 2 apo 3 shkolla e më tej të merrej vendimin nëse është i duhur apo jo. Doshta kjo nis mund të kishte vënë në rast se pilotoi. Domethënë, kjo gjë duhet të mendohet që ku ministri i arsimit në vend të 2 lëndëve i bëri me 5 lëndë. Pra me 5 tekste shkollore kushtoi edhe edukimin shoqëror, detyrën e natyrës dhe teknologjinë e informacionit i shtoi që në vit pa. Pra duhet të parashikojë që në fillim se cilat ishin ngarkesat e nxënësve si mund të shpërndaheshin dhe sa më të lehtë dhe argëtuese mund të bëhej. Jam skeptik për faktin se a mund të vendos vetëm një prind për 600.000 fëmijë. Mehmeti edhe një dyshim të fortë kur thotë se kjo nisëm nuk është propozimi një prindi, por një kopje keqe e një modeli britanik. Sipas tij, shkollat shqiptare nuk kanë kushte të favorshme që të implementojnë variantin britanik dhe jep këto argumenta. Këtu presupozohet që do t'i bëjmë dysha sepse do të bëjmë edhe detyrat e shtëpisë. Po ndërkaq në klasa e parë deri në klasën e 6, nxënësit në Angli marrin vetëm 1 orë gjysmë detyra dhe kryesisht të premteve dhe vetëm 20 minuta leximi. A e kemi siç u thash infrastrukturën, kushtet? Ne nuk i kemi. Të bësh një nismë të tillë do të thotë që të kesh shkolla me ushqim, gjë që ne nuk i kemi. A shpytu shërbimi psikosocial, a i duron dot fëmia këtë ngarkesë? Si do të bëjnë 3 lëndë në 6 orë mësimin e klasat kolektive? Kush e merr përsipër për ta bërë këtë? Edhe pse eksperti i arsimit beson se realizimi i nismës do të jetë i pamundur, vet prindrit, nxënësit dhe mësuesit kur të nis zbatimi i saj në një shkurt, do të shohin në praktik nëse programi do të gjejë vend në shkollat e Shqipërisë apo jo, deri atëherë në ndajnë dhe 2 javë.